Vazhdojnë donacionet për shkolla shqiptare në Kumanova e Likov, edhe kësaj here me donacion ka kontribuar bashkëdhetari ynë nga Kumanova me punë dhe banim të përkohshëm në vitin e tur të Zvicrës, Haxhi Selami Ademi. Ai këtër donoi disa terraca të zeza dhe veshje sportive për shkollarët fillor. Dje përmes agjencionit turistik Edi Tours të pronorit Ramiut nga fshati Rizore, në arriti edhe donacioni radhës e dërguar nga i madhi Haxhi Selami Ademi, i cili gjendjet me punë të përkohshme në vend të tur të Zvicrës, dhe bëhet fjalë për disa gjëra që i përkasin arsimit fillor të ciklit të ulë, do të thotë për fëmijët e klasave të para, të cilat fushnjore do të thotë janë të jetë zbrazura dhe i mungojnë shumë gjëra elementare për të, pasi që e dim se gjithçka nga shkolla shtylla e edukatës së një fëmije ku duhet me domosdoshmëri do të thotë të investohet, të bëhet një investim edhe më i madh. Kjo është thjesht një ide shumë e bukur, që dhe është një punë me të vërtet me vlera shumë të mëdha, pasi që unë kisha bërë një ftesë këtu edhe për të tjerët që në Mërgat, pasi që televizioni juaj përcjellet edhe përmes internetit, dhe është një ftesë për të gjithë mërgjimtarët secili të investojë në fshatin apo qytetin apo lagjen e tij ku gjendet një objekt shkollor, pasi që kuptohet se ne jemi një shtet multietnik dhe te ne nuk ka shumë buxhet do të thotë për të ndarë edhe disa shkollave të harruara, do të thotë të lënë pas dore, kështu që të bëhemi ne vetvetiu si që jemi duke funksionuar edhe në klubet sportive, do të thotë falë Mërgatës dhe individëve nga Mërgata, që nuk shuhen 20 vite me radhë klubet sportive, duke patur parasysh se është personi në fjalë, Sotri Selamiu, bën gjithçka për mos të shuket dhe gjithçka të funksionojë në të mirë të kombit dhe popullit shqiptar. Është një donacion të jetë i bukur, pasi që deri më tani kemi ndarë në disa shkolla, këso të njëjta, bëhet fjalë për tash kanë arritur 4 drasa për shkrim dhe që janë në 2 funksione, do të thotë për shkruar, dhe fytyra tjetër do të thotë përbëhet prej pjesës metalike, e cila mundet mësuesja të i sqarojmë më ndryshe nxënësve shkronjat të cilat janë në formë plastiku dhe përbëhen prej magnetit, do të thotë ato janë në lëvizje shumë të bukur dhe fëmia do të jetë më të qartë do ta ketë shkronjën duke parë në formën e originalitetit, do të thotë. Kjo është thjesht vetëm njëra nga donacionet deri më tani që është të bërë, dhe shpresojmë që të bëjmë shumë shpejt, do të thotë presim në javën e ardhshme të na arrijë donacioni i radhës, njëjtë e dedikuar për shkollat fillore shqipe të komunës Kumanovës e Likovës, ku të gjithat do të shpërndahen, do të thotë përmes nevojave, do të thotë të cilat duke patur parasysh do të bëjmë një seleksionim nga shkollat, cila shkollë dhe cila do të ketë nevojë për ta marrë një gjë të tillë, pasi që jemi duke shkuar në atë vijë që të furnizojmë disa klasa që janë shumë të boshadisura dhe janë në gjendje shumë mjeruse, do të thotë si klasë, pasi që i kam vizituar të gjitha shkollat nga fshati Llojan dhe deri në Kushtak dhe të qytetit të Kumanovës, kështu që është një mungesë jashtëzakonisht e madhe, por fal donatorit më konkret Selamiut, ne bërëm çmos çdo shkollë deri më tani e kemi prekur me një donacion të vogël, kështu që në të ardhmen shpresojmë që kësaj iniciative të bashkangjiten edhe shumë bashkëqytetarë të tjerë që janë në Mërgat dhe që kanë lënë fëmijët e tyre, që kanë lënë nipërat e tyre, mbesat, farefisin dhe gjithçka që është që i përket të mirës dhe kombit shqiptar. Ne nuk duhet harrojmë se me vite kemi punuar, kemi mbajtur çdo gjë, do të thotë me kontribute nga Mërgata, do të thotë, dhe deri më sot asgjë nuk është shuar, dhe të jemi ato të njëjtit që do ta mbajmë deri një ditë më të mirë, do të thotë. Nuk ka gjë që mund ta pengojë, do të thotë, këtë, pasi që është një pjesë që i përket humanitetit, më konkret në objektet edukativo arsimore ku
Ne kemi qenë deri dje në ato shkolla dhe e dim në çfarë gjendje kemi lënë dhe shpresoj se do të ketë edhe më tepër njerëz që do të bashkangjiten në këtë iniciativë. Ju falenderit juve shumë Televizionit Festa për përcjelljen dhe interesimin tuaj që bëni në sferën e këtij drejtimi të donacionit. Donatori Haxhi Selami Ademi për Televizionin Festa njoftoi si nuk do të ndalet me kaq, por se do të vazhdojë së ndihmuari me donacione të ndryshme shkollat shqipe të Kumanovës e Likovës.